dhe i qëndroi asaj që ne, duke qenë human, ne duhet të ruajmë identitetin kombëtar, ne duhet të ruajmë traditat tona, ne duhet të ruajmë qenien si shqiptar dhe ato që bën gjithë bota. Gjermania pranon refugjat, Franca ka pranuar refugjat, Italia ka pranuar refugjat duke përfshirë edhe shqiptarët, por çfarë bëjnë ata? Ata integrohen në shoqëri, asimilohen në një masë të madhe nga shoqëria përkatëse dhe bëjnë qytetar me vlera kulturore dy-dimensionale. Pra, edhe kulturohen, edhe si thua, integrohen kulturën në vendin pritës, por edhe ruajnë sa të jetë e mundur elementet e kulturave tyre. Kurse në rastin ton, ky kamp refugjatësh duhet thënë ajo që është, nuk ka të bëjë me pritjen e refugjatëve nga Shqipëria, se shpeshherë njerëzit ngatrohen. Është fjala për një kamp i cili është i vendosur si një strukturë e huaj në territorin shqiptar. Dhe nuk ka të bëj me pritjen e refugjatëve nga ana shqiptarëve. Prandaj edhe elementë të tillë të cilët janë shumë human për pritjen e refugjatëve, në një farë mënyrë nuk është fjala, nuk është kjo, nuk i presim ne, nuk i presim ne. Ne shërbejmë vetëm si infrastrukturë dhe këtu unë mendoj që problemet janë të mëdha dhe në vend të mendojmë cekët, jo borgji, jo mirënjohja, jo ne kemi qenë refugjatë dhe më radh, duhet menduar bota e sotme. Unë shikoj që as elita politike, as qeveria, as në opinionin publik nuk kanë ardhur akoma siç duket mendimi dhe pse nuk e përmendni opozitën, profesor? Se thatë as qeveria, as opinioni publik. Shiko, kur unë thash që partitë politike nuk kanë strategji për këto, përfshi dhe opozitë, s'kam absolutisht asgjë. E di pse nuk e përmendur opozitën, sepse opozita nuk ka gjë në dorë në qeverisi dhe e fusë në atë opinionin publik, po sigurisht edhe opozita absolutisht asgjë. Problemi është këtu, i dashur Thimi, që unë mendoj që ka ardhur një moment kur ne si shqiptarë duhet të mendojmë botën e sotme. Ç'është bota e sotme? Dhe ç'është bota e sotme? Unë po them që dua ta ka ardhur momenti që kjo është detyra ime. Unë do t'i flas opinionit shoqëror, politikanëve, shoqërisë, studentëve me konceptet e mia. Unë kam 25 vjet që përpunoj konceptin e shoqërisë periferike, për cilën kam dhe një libër botuar nga shpia botuse Papirus. Në konceptin e shoqërisë periferike përfshihen të gjitha problemet që diskutohen sot. Dhe problemi është ky, nëse shoqëria shqiptare, kombi shqiptar, do të jetë në periferi të Bashkimit Evropian, në kuptimin e periferive të marginalizuara të qyteteve të mëdha, ku nuk ka industri, ku ka popullsi të lëna gati-gati të braktisura, apo do jetë një shoqëri e cila do të përpunoj politika që si periferi të integrohet dhe të japi gjallëri qendrës për të shkuar drejt një koncepti që thotë në shoqëritë e përparuara periferia është askund dhe qendra është gjithandej. Ky është problemi. Mos shoqëria shqiptare bëhet një periferi gjysëm urbane e braktisur pa dinamika shoqërore dhe ku qyteti madh, si ndodh me qytetin, vë gjithë magazinat, vë burgjet, vë plerat e tërë me radhë. Ky është një problem për të menduar dhe detyra ime është të tërheq vëmendjen e politikave, politikanëve, qeverisë pikërisht për këtë koncept. Për këtë unë kam përpunuar modele teorike aq sa kam ditur unë, por më vjen mirë që i kam përpunuar 25 vjet përpara, vazhdoj të përpunoj, të ribotohet libri Shoqëria Periferike, që është botuar fillimisht në Francë në frëngjisht. E dyta, problemi është që të mos ngatrohet refugjatizmi i shqiptarëve mbas rënies komunizmit në vendet fqinje brenda kontinentit evropian, siç shkuam ne në Itali, në Greqi, në Gjermani me flukset e refugjatëve sot.